Shumë, unë e kam marrë vesh të që jam 11 në Tiranë, ditë në fundit. Unë si me një madhë që jam, kam pretendu që këtu në Tiranë jam dikush. Kjo i jep emocion nga rëtë. Pa, jam i farë burri, kuptoti, dhe kur kam pa vetë që jam 11, jam, me thënë drejtë, Big Brother ka dhe shenjë edhe në politikë. Ndje shumë i poshtëruar, më falë në do 10 vetët që jam përpara me në listë Tiranës, do dhe, midis atyre ka njerës shumë politikisht të rëndësishëm, si që ishe Basha vete, Berisha, po midis atyre ka njerës që janë një hiqë, po dhe them ty, dhe kur kam pa vetën që jam i 11, jam djerë i turpëruar. Ne kjo në rritë në djerë e mosbesimi. Ta lejme këptotje për, se kjo ndoshta do të quen për shakak, do bu, po, to e në esenca e politikë. Në shakak, ne këto në rritë në mosbesimi, kjo është qështje. Dhe unë për them që ka arë dita që sistemi janë të ketë një element majoritar. Absolutisht. Elementi majoritar është që o, të kemi si në sistem në vjetër zona majoritarët korektu me profesional, o, të kemi një listë të hapur që shqiptarët të kuptojnë ku zhlenë më shumë në përmjet votët, si që është Kosovë, si që është një Itali, me vile, vile. Nuk ka një gjithë jetë zakonshme kërë që përkërkojme. Ne përkërkojme atë që kam shqinjë tonë, kaqë. Me gjithët e dy partijit e mëdhaj, dy kuretarët nuk kanë dashur të bëjnë kur, fatë mirësi, Zoti Basha, duke e kuptuar që nuk ka më rrugë tjetër. Qofse nuk ndryshon sistemin, është i falimentuar me gjithë fryma opozitare. Edhe herën e fundit e artikuloj këtë punë dhe unë besoj që kemi hyrë në një rrugë të mbarë nga kjo pikpamje të paktën morale, politike. Inshallah nuk zgjidhet. Ma më talem, nuk këtë talem këtë okay. Inshallah orientale. Prit. Fal. Aty. Dhe unë mendoj që kjo është një nga hapat e parë. E dyta, unë gjikoj që nuk është e mjaftueshme. Vetëm ndryshimi i sistemit zgjedhor, ëh.